Sigurisht ndëruar të televizionit Alsat, kemi nderin dhe kënaqësinë që mysafir tonin të kemi futbollistin nga Gostivari, Admir Mehmeti, futbollisti Dinamo Kievit dhe i përfaqësues më të mirë të Zvicrës. Admir, mirë se erdhët në emisionin në televizionin Alsat. Mirë se u gjetë. Do flasim, do nisim prej nga fundi. Jeni te Dinamo Kievi, këta 3-4 muaj, do themi, si janë përshtypjet tuaja atje, si kalon kjo kohë te ju, keni luajtur 9 ndeshje, keni shënuar 1 gol, dhe në përgjithësi adaptimi me futbolin ukrainas, mbas e bët një ndryshim nga Zvicra? Po, normal, përshtypjet janë shumë të mira, kam pas shumë sukses me këtë transferin, prej cilit Dinamo Kiev, tash në ndeshje që i kina pas 10 ndeshjet e fundit kam luajtur 9 loja, 5 herë për në fillim, kam shënu 1 gol dhe kam përgatit 2. Ta është normal, duhet me u adaptu vendit të Kievit, se nuk është sincere, po besoj se kam me pas suksese dhe ti. Pa të shumë se dini se Dinamo Kievi është një skuadër me shumë trofe, një skuadër që vazhdimisht kërkon titullin e kampionit dhe që kërkon kontinuitet në Europë. Këtë vit nuk arritët të kap një titullin e kampionit, sa ishte kjo dëshpruse për tifozët dhe për kryesinë e klubit? Po, tifozët dhe kryesia kanë qenë shumë të dëshpruar, se pritët përherë me marë vendin e parë në Ukrajinë. Tash që 3 vjetë Donetski, për merë vendin e pare, Dinamo Kievi s'ka fitu titull, por besoj se për vitin edhe sezonin e arshëm kena me marë vendin e pare, se shumë mirë jena të punu, dhe inshallah kualifikona dhe në Champions League. Sa ishte i vështirë, dhe më thonë, adaptimi juaj, dhe më thonë, më interesonë si pas jush, në base keni shijuar të dyja, kualiteti i kampionatit Zvicran dhe këti Ukrajnas? Kvaliteti është, besoj se në Ukrajinë po luhet ma shumë fizikisht, se po nganjë shumë dhe po luftojnë shumë ekipat kundra Dinamo Kievit. Në Zvicër po luhet ma shumë me taktikë, por dhe Zvicra ka përparu vitet e fundit shumë në futbol, kanë qenë shumë talenta si kanë shku tash, Gjaka, Shaqiri, përshkën Bundesliga, kam pas shumë leta që ka luetë në Zvicërë, kanë mëri shumë. Sa mendoni që kalimin e Dinamo Kiev dhe të jep një hap për para në karirën të uaj? Përse se ka qenë shumë një hap i madhë që e kom marë, që e kom bo për karirën teme, se Dinamo Kiev është një ekip shumë e madhe me tradicion që ka luetur në Champions League, ka pas leta shumë mirë si Shevchenko, ka Lazio, ata si kanë shku në Milan, dhe besoj se ka qenë një hapi shumë i mirë, po tash po këshiri me vitet e arshëm. Shpresoni të arrini sukses? Po, shpresoj dhe besoj. Ju, sigurisht lojat e mira të kë skuadra e Ciriut, por edhe paracitjet e shkëllqysh me para se gjithesh në komtarën unjës të njëtë të Zvicrës në kampionatin Europian, ishë një rekomendimi mirë për të kaluar të skuadra e Dinamo Kievit. Pa normal, kam qanë gjithman në fokusin e klubve në Evropë. Kam luetur një sezon shumë të bukur në Ciri, si e kom shenu 10 gola në sezon dhe 1-3-4 në kup. Tani më ka thirë reprezentacija A e Zvicës, kam liku ndër Anglisë, e tani përshkova në Danimark me unë 21-in e Zvicës, që kena bërë shumë mirë si ekipo, edhe unë vetë kom shënu 3 gola, besoj se aty më kanë... 3 për vëndimtar ishin? Po, besoj se aty më kanë pa edhe, prandaj, o realizu transferi. Përmendët më herët Gjakën dhe Shaqirin, pikrisht me këta futbolist ishit në qëndër të vëmendjes në paracitjet në Danimark me unjës të njëshin. Si keni raportet të bashkëpunoni me klujtarët në base, si në pas informatave, me Gjerdanin jeni shumë i afër? Po, me Gjerdanin jam shumë i afër, se dhe kur kena kanë shumë tri, kena kalu shumë ko pushime, kena shku bashkë. Me Gjakën ma shumë po kaloj ko kër t'lujm fush, jo kësho privat, s'kam shumë kontakt me ata, po i kom raportet shumë të mira me të dy, edhe ju rruja dhe aktive, shumë sukses në karje.
Para se të debutoni për përfaqësuesën më të mirë të Zvicrës, kishte zëra se Admiri do të luajë për Maqedoninë, mbase ishte edhe një dëshirë juaj. Pse nuk ndodhi kjo? Pse nuk ndodhi? Se Maqedonia s'ka bërë shumë për mua, dhe shumë vonë jam para tjetë, se këta, jo se une, për ka shumë talenta të ashtri që këta nuk i zbulojnë edhe nuk i këshirin, dhe besoj se këtë talentat kanë me luet për Zvicrën, jo për Maqedoninë, ose për Kosovën, ose për Shqipërinë, se këta s'punojnë shumë për t'i fituar të rritë shqiptarë që të luajnë për kombëtarën e vetë. Mbase nuk arritët të kualifikoj për Euro 2012, me gjithatë veç më keni ndjerë ndjenjen e të qenit pjesë e përfaqësuesës më të mirë të Zvicrës. Tani në këtë moment, ndjeni ju thellë tek ju se më mirë që pranuat Zvicrën apo do të ishtë ndoshta e kundër të sikur të luanit për Maqedoninë? Unë jam rritë në Zvicër, kam luetur prej në 16 deri në 21 për Zvicrën, tash nuk është mirë me ndru kombëtarën, me shku me luetur për Maqedoninë ose për Shqipërinë. Dhe deri tash nuk kom menu se ma mirë do të kishë qënë që të luaj për Shqipërinë ose Maqedoninë. Unë normal, nënën plakë kam këto, këtë familje, disa të familje se kam këtu, pra naj po vjetë dy herë ose njerën vjetë këtu, po në futbol është kësho, në tash po luaj për Zvicrën e s'kam që më ku. Ka pat kërkes nga Shqipëria? Jo, nga Shqipëria s'ka pas kërkes, pëse edhe nuk e kam pashoshin nga Shqipëria. Dhe me thënë s'ka pat. Në Ukrajinë, duke luajtur me skuadrën e Dinamo Kievit, sigurisht keni patur rastin të ndjeni atmosferën e afrimit të kampionatit europian, dinë se Ukrajina dhe Poloneja do presin Euro 2012. Si është atmosfera atje? Ka filluar të ndjehet? Po, ka filluar të ndjehet muajin e fundit, se kanë punuar shumë, kanë ndërtu shumë rrugë, dhe Ukrajina dhe Kievi ka përparu shumë dy vjetet e fundit, se ja kanë pranua dhe kampionatin europian. Dhe tifozët këtë janë shumë të knaqër që pomatë në shampionati evropian në Ukrajinë edhe në Polonit. Përveç futbolit, qka ju ka bërë përshtypje në jetën e përdiqme në Ukrajinë? Ukrajina është si Maqedonia. Në qëfar aspekti? Për mundet, kur shkoj me kërë, mundet me shku si këto, mundet me parkirat kjerin këtë duash, kur të nalë policia si këto, pje pak pare. Sigurisht jeni yje atje dhe është ma letë për... Shumë mirë dhe qikat janë shumë bukurë. Dhe me dhënë, nëj mentaliteti juaj, tamam një gostëvarlije, jo është pështatur Ukrajinës, a? Po, beshe se kur që shku një Zvicran atje, kish pasë ma shumë... Problem, unë si jam shqiptare, di mentalitetin, është si mentaliteti Balkanit edhe aty, për atë s'kam problem. Kur jemi të Gostivari, kësaj radhe, dhe me thënë, arritja juaj këtu, sukseset në kontinuitet të kove të fundit, bënë që në Gostivar të pritini tamam si një yll i vërtet, në base jeni një i tilë. Se një i knaqër me këtë? Po jam i knaqër, normal, por besë se jam një shembull për tritë këtu, që të arrisin diqka në futbol, në sport, edhe se sa ta kanë edhe ma shumë motivacion me punu, kur qofin këshu shembla si une, si shqiptar qërë, si Gjemaili. Në përmendet Gjemaili, në më thënë, keni kontakte me të? Po, kam kontakt me ata, lujnë reprezentacion, aja edhe ajo shi Bogovinës, këto, afer Tetovës. Lokalist, jeni më afer. Në base jeni rritur, keni vepruar, keni punuar në Zvicër, tani në Ukrajinë, së qka dini për futbolin e Maqedonisë? Ndishni ndodhit këto? Në base viteve të fundit janë skuadrat shqiptare që japin ton kampionatit, me Renovën që fitoj vitin e parë, pas taj Shkëndia, këtë vit përsëri është Renova fituese kupës Maqedonisë. Ndishni këta sukses? Po, ndjej. E pash vitin, sezonën që kaloj, që se ka fitu Shkëndia dhe... Po, në gjej, edhe kum shku Gostivarin me pa, që tash sot përshkoj prap me pa, kundra Pelisterit, që ashtu, liga është e mirë,
dhe ka shembull si ai Hasani që ka shku në Wolfsburg. Besoj se do të thonë këtu desha të ndërlidhem duke ndjekur futbollin, duke parë kushtet me të cilat punohet këtu, ndërsa në anën tjetër e keni shijuar në mënyrë të drejtë për drejtë futbollin, nivelin më të lartë të futbollit evropian. Çka i mungon këtu Maqedonisë sipas ju për të prekur rezultatet të larta europiane? Po, ka shumë talenta që kanë që punojnë, po kushtet nuk janë të mira këtu, infrastruktura, kushtet financiare nuk janë bashkëshëtu si në Evropë. Tanë jo shëronë me arritë diçka, po besoj se kam e përmesu situata edhe këtu. Admir, jeni me Dinamo Kievin për momentin, sigurisht mendoni të qëndroni aty, edhe pjesë Zvicrës. Cila është një dëshirë që dëshironi të ardhmen si futbolistë, caku juaj, çka do kishit dashur të arrini? Mbas edhe kjo është shumë që keni bërë. Jo, nuk ka shumë, për herë mundet edhe ma shumë. Shpresoj të luaj mirë për Dinamo Kievin, me fitu një vend aty, me fitu titulla me Dinamo Kievin dhe me reprezentacion, me u kualifiku për shampionatin botëror që ma atë në Brazil në 2014. Këtu të këne, mbasemi në fund të minutajit të kësaj bisede, ndonjë përësi për të rinjë, apo për gjithë shikuesit e televizionit të rëcat? Apo nëse të shironi të shtoni diçka, që kemi haruar pa përmendur? Që u këti kena përmendur, për mua është mirë kështu. Faleminderit atëherë që pranuat jeni pjesë e emisionit tonë. Faleminderit ju. Pra shikues të nderuar, ishim me Admir Mehmetin, futbollistin e Dinamo Kievit dhe përfaqësues së Zvicrës. Unë ju falenderoj që ishit me ne, ndërsa takohemi bashkë në të tjera emisione sportive.